zgjidhet çështja e emrave shqiptar, regjistrimi i emrave shqiptar do të jetë në gjuhën amtare. Në Bujanot është prezantuar katalogu me emra dhe mbiemrat më të zakonshëm shqiptar. Ky katalog ka gjithsej 3134 emra shqiptar dhe 530 mbiemra të shkruar në gjuhën shqipe dhe serbe në cirilik. Të gjithë shqiptarve që jetojnë në Serbi, ju është mundësuar që emra dhe mbiemra të tyre të regjistrohen në mënyrë korrekte. Projekti është realizuar fal bashkëpunimit komunës Son me ambasadorin OSBE-s të akredituar në Beograd, zotrin Andrea Orizio, trupit koordinues dhe Ministrinë e Administratës Publike dhe Veçeverisjes Lokale, që një herë përgjithmonë regjistrimi i emrave shqiptar do të jetë në gjuhën amtare.